Përshëndetje dhe mirë se erdhët në kuzhinën tonë. Sot do të përgatisim një tjetër pjatë tradicionale me përbërës të thjeshtë dhe hap pas hapi. Do të fillojmë me përbërësin kryesor, plëncat, të cilët duhet të jenë pastruar mirë. Pastaj miell, 2 kokra ves, pak piper kokër dhe 1 hudhër. Sa ti vendosin në tenxherën e multikukarit dhe duhet të jenë të mbuluara me ujë. Atje do të shtojmë piperin kokër dhe hudhrat dhe do t'i lejmë të zihen për 30 minuta në tenxherën e multikukarit. Që plëncin ta bëjmë në një formë krokete, do të formojmë masën kremoze. Në të do të shtojmë 2 kokra ves dhe pak miell. Do t'i përzijmë derisa ajo të bëhet në një masë kremoze. I shtojmë dhe pak krip. Si plëncët të jenë zier mirë, do të ngjyejmë në masën e bërë. Tiganin e kemi mbushur me faj lule dielli dhe do të presim derisa të nxehet. Më pas, pasi ajo është nxehur mjaftueshëm, plëncat e zier do t'i ngjyejmë në masën kremoze që sa kemi bërë dhe do t'i skuqim në tigan. Tani do të presim derisa plëncat të marrin një ngjyrë të verdhë. Dhe kaq për sot, plëncat e skuqura janë gati, të arta, krokante dhe plot shije. Shpresoj shumë që ta provoni edhe ju në shtëpi, sepse është një recetë e thjeshtë, por me rezultat fantastik. Faleminderit që qëndruat me ne deri në fund dhe mos harroni të abononi në kanal dhe të lini një like.